gjunohet, haramet, me katët, thëmë, ndikojnë drejt për drejt e, dhe bën një penges e, serioze që mundohen me pengu dritën e Kur'anit me prek zemrën, mendjen dhe shpirtin e njëriot. Mm -hmm. Allahu i madrishëm në Koranin famlart, në kaptinë waqi'a, wakia, ajetin 99, në porosit se ne nuk duhet të të qasemi kur provojmë me lexu Kur'anin po avdes. Thot Allahu i madhreshëm, la yamassuhu illa al-mutahharun. At Kur'anin nuk e prekin vetëm sa ata të cilët janë të pastërt. Nuk është tani këtu uh, momenti që un të hidhe të të shpjegoj qëndrimet dhe shpjegimet e dietarëve islam lidhje me dispozitat. Po? po, ne në kuptimin e përgjithshëm nga edukimi islam e dim se njeriu paraprakisht duhet të jetë i pastërt, pastaj duhet të merr avdes momentin kur dëshiron me lexu Kur'anin. Kështu thot Allahu atë Kur'anin nuk e prekin vetëm sa ata të cilët janë të pastërt. Dietar të sam duke analizuar dhe duke provu me hyjnë në brendin dhe në thelsin e këti ajeti, gjatë interpretimeve të tyre, të thonë, nëse nuk lejohet thjesht ledzimi i Kur'anit pa avdes, atëherë, ata të cilët nuk i kanë zemrat e pastërta. Si ka mundësi Kur'ani të dikoj tek ta? Mëdhon. E ke çort? Po. Do thonë, nëse për me lexu Kur'anin, po. Një proces i thjesht, me marr Kur'anin, librin po. e Allahut dhe me lexu kërkohet me marr avdes. Po. Atëherë, do të thonë, jo që kjo është një procedurë e thjeshtë. Mos i bani, po. Mani, po. avdes. Edhe e merr Kur'anin dhe fillon me lexu. Mirë, por nëse ne kërkojmë diçka më shumë se kaq, Ulemaja gjatë interpretimit të këtij ajeti thon, nëse thjesht nuk lejohet leximi i Kuranit pa vdes. Po. Atëherë, ku mbetet efekti dhe ndikimi dhe pesha e këtij Kurani tek zemra e njeriu, nëse ajo zemër është e papastër. Çka i bën është e papastër. Nëse ajo, nësë ajo është, nëse ajo zemër është e ngarkuar me gjunohe. Po. Me gjunohe po se po. Mirë po shtë ngarkume me lej lej bindjet gabume. Se, po. se gjunahat e ndotin zemrën, Po hala ma këtë se gjunat janë dilemat dhe dyshimet, se djetarët islam kanë thonë, dy gjëra e atakojnë zemrën dhe e lodhin, ma dje edhe mundën me, me, me e qu deri në vdekje. Në guptimin figurativ, nuk po, po flasim po. për këtë vdekje në fizike. Janë gjunahet, epshi, knatsit, mm -hmm. dhe përdojnë epshi dhe knatsit njëri unë e motivojnë dhe e eshtynë me bo gjuna. Po. Këto janë të rezikshme. Dhe këto kanë ndikim negativë. Po hala ma rëzik janë dilemat dhe dyshimet, shubohatet, po. të cilat e atakojnë zemrën. Pra ndaj, një zemr e papastër, e cila është e atakume prej dy fronteve, uh -huh. edhe prej frontit të gjunahave, edhe prej frontit të dyshimeve dhe dilemave që kjo është ma e rëzikshme. Po. Atërë, si ka mundësi ajo zemr të përfitën nga Kurani? Pra ndaj, ajo zemrë Prandaj, ajo zemra e cila nuk është e pregaditur, nga pa pastërtia. Po. Figurativisht po e themi. Qofshin ato që vijnë prej mekatimit apo prej dilemave dhe dyshimeve që ato pastaj manifestohen dhe dhe shpërfaqen me bindje, me ide, me qendrime të po. caktuara, nuk kanë mundësi këto me gjet. Kjo zemër nuk e gjen dot Kur'anin. A vazhdo kjo, kjo zbejhë ndaj kuronit edhe pasit jemi pënduar për më tona? Jo, e, mirë, nëse, nëse po flasim në parim për pendimin po. e sinqert, atëre, pendimi i mundson njeriu me rilind. Po. Dhe nuk është ky problemi. Gjithmonë po flasim paremisht nëse flasim për pendimin e po. sinqert.